pjat. Bajrami dje ka bërë një deklaratë interesante, Nedim Bajrami, tha, ata le të synojnë titullin kampion në Europë. Ne do të synojnë kualifikimin për turin tjetër. Po. E di që je shumë afër kombëtarës shqiptare, afër lejtarëve. Cili mund të jetë ai formacioni me të cilën mund të luajë Shqipëria? E përmende Ivan Balliun që mund ta zëvendësoj Hysajin, po a ka ndonjë lojtar tjetër? Mund të jetë Hysaj. A ka ndonjë lojtar tjetër? Mund të jetë Broja që mund ta nisë nga fillimi. Mendimi im është ky, sepse i pyetur Silvinho ka deklaruar një gjë, formacioni është ai që kam në kokën time dhe që shpallet vetëm një orë para ndeshjes. Pa. Pra nuk guxon asnjëherë që ai ta deklaroj, sepse natyrisht një trajner kërkon të ruajë harmoninë brenda grupit. Dhe un dje e pash Brojën që natyrisht nuk ishte ai Broja i zakonshëm sepse mungoi në ndeshjen me Kroacinë dhe kjo këta lojtarë titullar zakonisht i lëndon mos aktivizimi. Kështu që un them që do të jetë një formacion pak a shumë si ai me Kroacinë sepse pati sukses. Mund të jetë Arber Hoxha sepse ka marrë nota shumë pozitive dhe Qazim Laçi që u shpall lojtari i ndeshjes dhe mori bluzën e Luka Modrić atë natë ka qenë një sukses jashtëzakonshëm i djaloshit Dibran, që aktivizohet me kontratën dhe ka shënuar 4 gola. Po ky ishte goli më i rëndësishëm në karrierën e tij, goli ku në Kroacisë. E vërtet.